Mirë, ke më falni. Me kë do vazhdojmë? Ha? Me kë do vazhdojmë? Një që na la në baltë? Po, a vazhdon e ju është, mos vazhdon? Jo, jo, na po vazhdojna vetë. Ah, Deri t'na thot vllai i madh që s'bëna, bëna. A ma tash, tash është, tash është selektiv, sa e ta nëse njuni... E, që o po, që? Ej, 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 dëgjo, dëgjo, Arditi t'i kom thonë një fjalë, o e kedi, a të zënë gjumi i qetë, tha po, ama une kur boj be, une më zënë gjumi i qetë, a di pse, pse flej i qetë, kur them fjalën po dhe po, qaq, burri ka po dhe jo, jo tradhtar si ju, Dhe nuk ka frikën, as nominimit, as kokë me kokë. Se di fuqinë time. Unë kur gaboj e them publikut ose vetes ose juve, më falni, se kom gabu. Ka dikush që gabon dhe nuk kërkon falje. Se s'din me thonë, se ka frikë deri palcë. Unë nuk kam frikë. Fare nuk kam frikë. S'paku e pastroj këtu se u bo, u bo kërsh. Nuk muj me pa këtë shpi kështu. Qa ke mëre, unë jam shtë... O vlla, ti s'mi mu, karakteri jem është ma i fortë se krejt. Ha, qysh? Vlla jam tu bo bukë për juve. Nga? Jam tu pastru shpijën, se kërshë. Ata kjo e që? Ata kjo e që? A kjo dhe ti, edhe Jo, Benita, jo. mas pari Benita, ka bo be. Asho, Tash kjo, qa është kjo s'di, çka është kjo s'di. A shashun e që? Që Jo, djel ti po tha them? nëse je, tash po po. Falni, këta kanë qenë dëshmitar. Kush ka thonë i pari që hiq? I pari Labi, Doni. pastaj Ha? Toni, pastaj Alba. Benita, bono se Se nuk. Labi, pastaj Unë Toni, thash, pastaj A di çka krenona, dëgjo, dëgjo, dëgjo. O, për ti se A di çka krenona? Që tash po e shoh që ju jeni lojtar më dobët, apo Tani më po e shoh, A di pse? Unë tani po kam e shoh që guxim. pesë Edhe me premi qit ka kokë me dash me kokë me kokë të justifiku duash. vete Ola që edhe është sot njeri vlla, po. sot. Ola, A më Ama unë të jam- Se këqija di që ke vetë. bërë Ola, ti, kush Po. ke kompenzoi forcinë që e bëre tani? Jam nominim, Ti mërë, ke që s'e zënë be kuptojnë për Zina. Zotin dhe për familjen dhe nuk e ke mbajt ben, je tregu gënjeshtar. Pse? Ti që lexon A, pse? Kur'anin ke prek familjen e Ja, të ja, ja. tjerëve. Qere, Ke qere, prek qere, identitetin qere. e të tjerëve. A e Ke kolegun, prek a e moralin e a të bona tjerëve. Dhe ti të justifikosh gabimet e tuja. Prishe grupin Ja, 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 dhe ja. pranove skup marrë, dhe La, preminë e Ola, Tonit. kok për kok, ko, me kam dush të dhone se jam nominim me shash. Gjylësi, Noti, jam me Noti, nominim. Danga po Alba, përgatitet Toni, Alba, Noti, Alba, as po e përballon Alba, a di akoma. pse ti si je reale? O, Se ti çfarë tu të nuk bësh zë me as Tiranë tsunami, vend, Noti? as në Strugë nuk zë vend, se nuk je reale. Tsunami. Kur po shkosh Tiranë po gënjen, Tsunami tamam po të vjen. gjen atje që po gjen gënjeshtare, po shkosh Strugë, tamam po Përgatitu për gënjesh atje, nuk tsunami. ke kur me gënjy, po kthehesh Tiranë. Tamam të shkosh me të harru gënjeshtra, me të harru pa gënjeshtra. Pa Çaq, a di, a kupton? Tamam po rish Strugë, gënjeshtra, s'po muj me dëru, shko Tiranë. Tamam atje, kthehet tash pja Big Brother me të harru pak, a di nëse shumë ke gënjy. Labi, Dëgjo, unë jam... Noti, përgatitu, Noti, ka Kur që të duash jam përgatitur, ta, ta kam treguar Kjo ishte sot që jam para lojtar i fortë. përgatitje për ty. Edhe unë me dal tash, Ky ishte justifikim spaku për qatë gjitha beja ime, gabimet që është ke krenar, jam bërë. krenar. Bes premin ta bëri Toni. Çaq, jam krenar. Bes premin ta bëri Toni. Kush? Ti je krenar E ka për veti, e ka për veti, çdo kush. La, janë video. Jo, jo, ja kam për veti, Bye e kam bye për Noti, veten. përgatitu Janë video. Noti. S'ka problem ti Albano. Ti më shumë si sa dush me nuti, nuti, ka më orë më Bes fort. prem. Po. Po Bes prem. Valla ju kërkoj falje. Deri qiell. Kërkoj falje. S'ka faj se është e zeza e vetit. Pa. Pra nuk e kupton, gjithsesi edhe kështu që e lanë në... është e jotë, ja? S'ka gjë. Ato do lanë. to. Ta kishim hap një? A, a po thu? Hajde, hajde, mirë. Jo, pa që shtu ma mirë. Ka me vogël. Adesso che freddo. Kjo, kjo, shkon në frizhder. Oh, që ftohti. Publik i dashur kudo që jeni, unë e mbajta premtimin tim dhe e mbajta fjalën time kur them diçka po dhe bëj be familje, unë edhe kur gaboj di me kërku falje. Edhe edhe jam para juve edhe para vetes shumë i drejtë edhe këtu shikohet që jam nuk jam besprim edhe nuk jam njeri kur them po që del jo. Domethënë, thash që e bëj, e bëj. Domethënë, këtu shihet sa lojtar edhe sa frikën kanë në palc për mos, mos do të jetë uh, nominimi kokë me kokë ose nominimi përjetshëm. Domethënë, po, domethënë derisa jemi këtu. Kjo është, kjo tregon kokëfortësi edhe tregon guximin që kemi. Unë kam guxim. Domethënë, guximi im është ky. E bëj edhe kur them që e bëj, e bëj. Varësisht a kam gabuar edhe jo, apo jo. Publiki më njeh kush jam, tek jam familja ime, miqtë e mi, dashamirët e mi, edhe gjithë shqiptaria. Kam gabuar, kam prek ndonjëherë familje, po kam, kam kërkuar falje. Por ata më kanë nxit mi, kë, mi, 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 me gabu dhe unë. Sepse kanë qenë padre, padrejtësisht ndaj meje, duke pasur parasysh që unë s'paku kam një karrierë jashtë edhe kam edhe kam do të thënë bizneset e mia, nu, do, gjithkush ka ardhur këtu për për vëmendje, për me marrë emër ma shumë, për me ngrit biznesin e vet, për me ngrit nivelin e vet, për me ngrit karrierën e vet sigurisht, por ndonjëherë njerëz nuk e din veten kush janë tek janë dhe sa të fort janë. Prandaj unë unë e njoh veten dhe e di që la, jashtë kësaj shtëpies ka dashamirë dhe miq që më dojnë. Ju përshëndes prej Luginës Preshevës, Kumanovës, Rahovecit, Prizrenit, Gjirokastër, Fushë Krujën, Eraldin, Jasir Hasanit, gjithë miqtë kudo që janë të mi, Mitrovicën, Gjilanin, Ferizajn, Makreshin e Epër, gjithë stafin tim, gjithë Klinën, Pejën, Prishtinën, sidomos Fushë Kosovën, Drenicën, Isenin, Shala, Drenica, respekte kudo që jeni. Unë e di veten që jam luftëtar dhe e di veten që që jam guximtar dhe e di veten që prej këtushi do dal patjetër finalist edhe sigurisht mendoj dhe shpresoj në pikëpyetje presje në tutje edhe do dal patjetër do dal ndoshta edhe fitues. Pse? Sepse unë jam artist edhe e bëj për fani, gjithçka që e bëj për humor, sepse më njohin, nuk kam, do të thotë, kam guxim dhe guximi për mua dhe durimi te Zoti, Zoti don njerëz që janë guximtar dhe durimtar. Kështu, ju dua shumë, kudo që jeni. Tash do të nisi pastrimi i kësaj shtëpie se u bë rrëmujë, u bë katastrofë dhe për mua me rëndësi me qenë pastër këtu se me qenë me mbajt diçka që nuk domethënë që kanë frikë që mos të nominohen ose ashtu ashtu unë jam e teta e te, te domethënë e teta radhë që jam nominim. Kështu që nuk kam nuk kam frikë, edhe nuk kam nuk kam fare frikë. Se kam do njerëz të Hasan Begut që ata që ata jo që më dojnë si këngëtar, po më dojnë si njeri edhe si gjitha. E përshëndet Dajkon. Qaq.